Imazhin e më radh i duhet edhe t'i dalë Zot. Sigurisht ne jemi në vendin ku e kemi gjuar frazën që populli te kalon opozitën dhe ndodhi një sjellje janari dhe opozita e la popullin që të shkonte dhe të dhe të vritej, pra të thyente kordonet dhe institucionet kushtetuese dhe ndodhi ajo që tashmë dihet se ndodhi dhe 10 vjet më vonë jemi prapë në vendin ku ata që e kanë pasur pushtetin dhe mund ta hetonin ose rihetonin thonë që tani janë bërë gazetat dhe portale shqiptare me gazetat amerikane, po prodhojnë të lajmet me Gonigallit për të mbuluar një sjellje janarin. Pra, paradoksi dhe groteska nuk kanë fund, po ne prandaj mblidhemi herë pas here këtu ke ty për të munduar, për të hedhur pak dritë mbi groteskën që mos na marrin për të lesht ose për budallaj. Në fakt, duhet pranuar që kemi hyrë në një qertull mediatik, i cili natyrisht ka tjetër konotacion, tjetër ndikim, tjetër seriozitet, kur lexohet për te Atlantikut.